Mi mbroma banor. Mi mbroma. Mi mbroma. Mi mbroma Bledi. Gani, kam dy lajme për ty. Gata nisim nga lajmi mirë apo i keq? Nëse ka i keq, se sot që kom një lajm të mirë, ma frek. I keqi. Loja jote më ka befasuar sepse ka ardhur drejt rënjes. Ti nuk je më Ganiu i 3-4 javë të para dhe ti, përveç se ke ulur ritmin e lojës, ti ke qenë përballë dy presioneve. Presioni të banorëve, të cilët me atë shprehje e famshme alkolist, të detyruan që ti ta lëshosh lojën tënde, ti të dorëzohesh. Dhe lajmi i mirë është që ti sot dukesh i bukur, je veshur bukur. Faleminderit. Edhe sinqerisht ta them, dhe uroj që ashtu siç ta tha Arta, siç ke debatuar sot në Prime, të debatosh edhe ditët e tjera nëse do të qëndrosh në atë shtëpi, sepse jemi lodhur me viktimizimin tënd. Ti ke qarë më shumë se çdo aktor tjetër në Kosovë. Këto 3 muaj ke derdhur lot të vërteta apo lot hipokrite, kjo është puna jote dhe tani nëse do të vazhdosh të qëndrosh në atë shtëpi, nëse publiku vendos që ti të qëndrosh, duhet të ndërtosh strategji tjetër. Jo më Ganiu që na tregon të njëjtën histori 2 herë në javë, apo jo? Besoj se më mirë kupton.